Shpresojmë që kjo të ndodhë që ju thatë për shpatën kampion, asnjë nuk i dihet futbolli. Faleminderit Guri, Geri ndjes, kënaqësi që të kisha në kubin sportiv. Ndërkohë miq, ndjekim dhe kronikën që na një me dy përballje që luhen mbrëmjen e sotme në UEFA Champions League, statistikat mes tyre dhe rikthehemi diskutojmë në studio. Champions League ka provuar se asnjë rezultat nuk është i sigurt në këtë kompeticion, edhe kur avantazhi është me 3 gola. Diçka të tillë beson Bayerni Munich, i cili në mbrëmje pret Manchester City në shtëpi. Anglezët triumfuan 3-0 në ishull, ndërsa ndeshja e kthimit duket thjesht një vizitë në Munich. Deportivo La Coruña, Roma, Barcelona dhe Liverpool e kanë treguar më parë se çfarë do të thotë të përmbysësh një ndeshje në shtëpi, duke shtuar këtu se gjermanët këtë sezon të Ligës së Kampionëve nuk kanë asnjë humbje para tifozërisë së tyre. Mungesa e Hernandez dhe Neuer do të jetë problem për skuadrën e Tuchel, ndërsa miqt vinë me organikën e plot. Anglezët cilësohen favorit edhe për ndeshjen e kthimit, ndërsa gjykimi është besuar francezit Clement Turpë. Në Giuseppe Meazza, Interi ndeshet me Benfica, ndërsa kalimi i zikalterve për mëtej duket i sigurt. Në Lisbon, zikalterit e Simone Inzaghit fituan me rezultatin 2-0 me golat e Barelas dhe 11 metërshin e Lukakut, ndërsa nuk u lejohet hapi fals në shtëpi. Nga dy mungesa në secilën skuadër, tek miqt me peshë është ajo e Draxler, ndërsa në dyshim tek Interi është De Vrij. Presioni i vazhdueshëm mbi Inzaghin shton mëtej sigurinë se zikalteri do të jenë pjesë e gjysmëfinales, aty ku i pret Milani. Kevin, e nisim sërish bashkë bisedën në këto dy ndeshje, pasi edhe pa kohë, sigurisht do të na jesh në dispozicion për shkak dhe të angazhimeve. Fakt edhe qesha, gjithë unë dua t'ju falendoj dyfish, në fakt që gjetët kohën, pa dyshim për të vjuar bisedën. Flasim pak për balin që deri diku mund t'a konsiderim të mbyllur, Kevin, Bayern ndaj Manchester City, sa mundësi kanë gjermanët për të bërë një lloj përmbysje, ashtu si Deportivo La Coruña ka bërë më parë, Roma, po ashtu Barcelona dhe Liverpool ndaj këtyre të fundit. Në fakt pajtohem shumë edhe me atë që u tha kronik, futbollin e ka mësuar që nuk ka gjëra të sigurta. Në fakt besoj që nuk do të jetë aq lehtë për Manchester City, gjithçka që hapur Bayern i skuadrës gjermane që nuk dorëzohet, nuk shkoj dot deri tek limiti që them Bayern i kualifikohet, por kam përshtypjen që edhe aq sigurt nuk do të ketë, aq edhe aq lehtë për shkuar te kualifikimi nuk do të ketë Manchester City. Këtë gjë besoj edhe për ndeshjen tjetër. Në fakt besoj që edhe në Etihad City mori më shumë se ç'meritoi, paktën pjesën e parë kam mendimin që Bayern i luajti më mirë. Tre gola ishin shumë për City-n, edhe është avantazh goxha i konsiderueshëm, por kam besim që njëra nga dy ndeshjet surprizë do ketë, jo që të ndryshojë skuadrat që kualifikohet, por që do vuajnë si Interi si Manchester City do vuajnë për shkuar të kualifikimit.